Ndërsa shifra e të infektuarve ditor ka kaluar edhe mbi 100, autoritetet po e mëshojnë dëshkimit për ata që nuk përdorin maskat. Mjek të ndryshëm kanë ngritur shqetësimin se këto mjete mbrojtëse mund të bëhen burim infekcioni, por pavarësisht kësaj, zëvendësministri e shëndetësisë Mira Rakacolli thotë se maska duhet mbajtur. Jo, nuk ka studime që ta mbështesin këtë gjë, po të përdoret maska si duhet, në ato para, në bazë të atyre parametrave që duhet, nuk ka fare pse ti s'ka asnjëherë pse ti infektohesh. Unë kam dëgjuar këtë që një maskë kirurgjikale është 2 deri në 3 orë. Maska detyrueshme ka qenë në të gjitha protokollet e hapjes. Çuditërisht, me kalimin e ditëve, filloi të mos zbatohet. Vendimi i komitetit është vënia në zbatim aty vendimi që është marrë, pra nuk është ndonjë gjë e re, është një gjë që ka qenë. Maska është për të përdorur në të gjitha ambientet e mbyllura. Javët e fundit ka një shtim të dukshëm të tamponëve, por kjo sipas Rakacollit nuk është ndryshim strategjie drejt testimit masiv. Kjo është një vazhdimësi i po asaj strategjie që kemi pasur. Nuk ka qenë përcaktuar numri i testeve që do bëhen, por është përcaktuar mënyra se kujt do t'i bëjnë këto teste. Pra, i bën njerëzve të dyshuar që i kanë shenjat e Covidit, pikërisht kjo shkon në përputhje me shtimin e rasteve. Shtimi i rasteve natyrisht që shoqërohet me shtim të personave të kontakt që kanë pasur këto raste dhe patjetër edhe me shtim të numrit të testeve. Mund të them me shumë përgjegjësi që tampon kam mjaftueshëm për të gjitha nevojat që ka sistemi, kam mbi 90.000 teste. Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza është cilësuar si një nga vatrat më të nxehta me përhapje të theksuar komunitare, problemin e të cilës antarja e komitetit teknik e shet tek përqendrimi të sëmurëve dhe familjarëve pa mjete mbrojtëse. Po bëm vetëm dy shërbime, problem infeksioni, u bëm problem pikërisht në momentin e hapjes, ato vatra që u hapën aty ishin si rezultat i mos batimit të rregullave ashtu siç duhet, si rezultat i lëshimit edhe në spital. Ashtu si kryeministri Rama pak ditë më parë, edhe Rakacolli thotë se nuk do të ketë një mbyllje të dytë. Nuk ka pasur asnjëherë rekomandim të komitetit të ekspertëve që të bëhet lockdown. Deklarata e kryeministit ka qenë në përputhje me sugjerimet që ka bërë komiteti ekspertëve mbasi ka bërë një analizë të situatës aktuale me shtimin e numrit të rasteve.